Pardon se nasıl? Hello. You listen me. Oh, Don't mute me, okay? You mute me, I going, okay? what? No mute, no mute me, no mute. No, I am not. I don't want. Qa dhe kari, në pjellë ropshe. Na rrujt e kari, duke se ku je. Looking. Duke je pilli vetëm këtë dinja. I am look now only me. Na qa u Only my kari. person. Mama, di Thank you, mama, Ara. mama. Kwa mama tua, kom saj mama. Thank you so much. Merë di porta mu. Ma merja luaj, merja luaj, merja luaj, mos ta degjeneroni sa turp. Me na morë luaj një pjellë ropshe të rëmbi. Thank you so much, Aaron. A që i gjunë Ukrainë sa të rëpshimat. Jepi çuna, jepni. Ask you. Mama. Thank you so much. Do vetë se mama tua, mama, mama. është burrë, jo se femina. Si duket suata? Sot e nesër keni situatën me audiencë, pastaj kalon në origjinë, e dini vetë. ju. O, ша kam hallë. Віктор, там є відео тільки для суперфанів. І доволі такі гарні є Та відео. щіпша фамілія. Вони не підлягають рекомендації, не підлягають до плюс до 18. Прям дуже гарні. Thank you so much, Eskibi. Gëzuar Krishtlindje dje, i këtë jam ju zënë, se gëzuar Krishtlindje gjithë shqiptarëve, kudo që jeni anën për mban, ju rritë familje, harmoni në familje dhe dashuri dhe kënaqësi, edhe qini pidha sa më shumë ku keni mundësi. është burrë, ja, ma sa burrë. Ta muzikën. O Enkeli, o qifsha familjen, o sindrom Adam, o Enkeli, o qifsha rëp në pjell. U qifsha motër mër motër e shin. Atja turri e që ti Enkeli ta rrajnë, t'ja shin, rëp, si dhuni. Ta me që ka, pjellë ropshe është ajo. Na mori lojën rëp shin, ja. Thank you so much, Eskibi. Dhe në këtë format. Aaron. Now go privat. You play punishment or no? Qifsha rëp në pjellë, i dhash famë rëpshimës, qifsha motrën. Ju këtë qifsha pse me 100 vetër im live. E, o nkelo qifsha rëp në pjellë, o sindrom Adam, o qifsha modh. Y qifsha rëp mër pjellë rëpsh, edhe ti u bone mër motër qime dhënë men më të shkërdhefsha familjen. Dhe vdekshe të rraf smunje tokës, pjellë motre. Qa ke? O ta në kësha borë, ku që një shnosh? A mos i shtatë zonë, rëp. Rëp ta mos i shtatë zonë. Pa shallon, mos i shtatë zonë, se në unë mu dhe kam dorë me një ku ta lem renu. Ale ta puthi që atë bëth. Hajde. Ata në kësha bëthën. Hajde moj. Hajde se filloj, pastaj përdor dhunë, rëp. Uf, Hajde. Hajde ta hëngë shagojën. Ha e gëzuar çuna. Ta ka pozu zi res purën. Të ka shajt randë e keli. O e në keli ja shifsha rëp. Ja shifsha murat e shpis. Ja shifsha babën edhe nonën në arsye. Ja shkardhefsha që ka. Vdek me gjallë. Gëzuar Krishtlindjet. Hajde ta puthi po kësha të birë bë. Hajde maj se s'shef kush se s'ta njef kush bë dhe po hec. Nuk shoh që të birë. Hajde. Kësha bëthën ta në to. Kësha birë në bëthë. Sa që është mërzi të shpirë. A, kur të vinë të mira, të vinë prej heri. Ndoli Instagrami shpar, tha se ma vidhën rëpshima. Qa të fusim ne i pjov motrë, mërë, burë. Kam robi s'ka. Kush është të lydu krejt? Pse sa të ardhe e varigarisë, ajo, ajo Maqedonisë? Ka sha Petriti, janë janë njerëzit këtë të hangë dhe festu. Respekte për gjithë ju që po hani, po pini, që po festoni Krishtlindjet. Gëzuar Krishtlindjet, ju bëftë Zoti marë rrisk kudo që t'jeni. Ah, dhe shini pjellë, por mos rrini pa shi varikon se nuk e dihet si vjen jeta. O Enkelit ja qifsha familjen, respekte. Ha me suada. Kishi fillun të dhimë, duket ato dhimbjet e karit e pillit. Sa shpejt kishte ik mër burr, shia rëp. Kishte ik në Itali o burr. Zemër, po pysin këto. Qa e bën, a qa e bën këtë femnën? Mu ndje mirë që rri me ty, qa të bën mu ndje mirë? A, që nga ftoh. A? Kari, thot ai tjetër, Kari, thot ai. Qa të bën o zemër mu ndje mirë që rri me mu? A, qa të tërhek, për shembull? Sa ka të me mu, ti se më konë s'kishe nejtë. Krejt. Krejt, a? O, ta hëngsha bëthën, ty si ma letë bëthën shumë me hark. Tek shumë për bythën tatës sot. Fuck. Që ja të më krujt në të më dhe. Naj, ma ki hiq të shumë. Qa të ata jam. Djek. Po djek bëdha? Po. Shajs. Po qa djali është mërë varikarsa. O varikarista. Keni mësu të pa bytha varikar një. Të në bythë shumë, po. Që? Të ka mush dorën ta. Ja byth varikarin, byth me se në lit. Byth taman o shoku. Me ftyrë se nxerri në plak, se s'do me dalë me ftyrë. Atë se bëjën me ftyrë. Aq më kalon, mu më ka të leru, aq bëjën. Ka kalu një piknisht naftë ca. Ne. Ja qifsha modën që osa plak, motrën pidhrensit, shparë thot po nuk e gjami. Ajo në zorra kartën, kartën zviceriane, me dokumenta çdo gjë.